Kryeshnik Spahiu kap detajin dhe shpërthi në sharje ndaj Partisë Demokratike. Partia Demokratike akusoi disa javë më parë qeverinë se po shisnin maskra të skaduara, madje po ju ajepnin dhe stafeve mjekësore. Pikërisht për këtë çështje ju drejtuan dhe Spahu. Mirë po duke parë se si paraqitet gjendja e maskave në të gjithë botën, i shkreu i Aleancës Kuqezi Kryeshnik Spahiu ka shpërthyer në sharje ndaj Partisë Demokratike nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. New York, Berlin, Londër, Paris, Rom, s'kan maska as pak, ndërsa Partia Demokratike ankohej në Spak për maska të skaduara në Tiranë. Ptu fare keqe, shkruan Spahiu.